Dim se këta dy mujnë me buje, se unë nuk të njoh Edi, unë të njoh veç qëto mrena. Edhe edhe nëse gaboj, merre normale, se unë nuk të njoh. Normal, mo, ta më punë. Amo Edi është kështu kogja i shtirë edhe i vështirë. Edhe i rrept, edhe i ronë. Edhe ty çfarë do lloj femre, për shembull më qëllu një men e madhe, një kështu s'po ta rrasin, një që lun stila, ti s'kishe mujt me bu me ta. Ko. Kjo është një person që nuk komunikon shumë, nuk është njeri i problemeve, edhe është një drejtimshe. Për shembull, prej fillimi që u hi, nuk i ka dhënë kërkujt vëmendje për posteje. Do të thonë kjo, edhe nëse ka fol me dikën, ka fol nëse ka lidh puna, Milo do janë në diçka, Momentale, po. po drejtimin e ka dhënë drejtim teje. A po kupton? Kjo e ka qëndrimin fiks që të përshtatet, i përshtatet natyrës tonde. Sipas menimit tem. Shumë është e thjeshtë, tenxherja me kapakun. Po tenxhere me kapakun. Fik. Tenxhere fikse. Kupa me kapak, kupa pa kapak, kupa me kapak, kupa pa kapak. Edhe njëjtë me më, më përshë sot ishte me thënë edhe më. Edhe kjo nuk është as men e madhe, as në shmuse, as ignorante. Nuk është se me qëllu, ti s'kishe mujtë kur me bo me ta. Se ti i egër je, Edi. Ajo është Egër je, qaq a paqësore, qaq Jo, jo, si Allah, po egërsirë je. Aspekt, O, këtë ka njerëzit Qysh po edhe mleti mu që ndryshojnë. po më thuj e ke më. E, jete, ju jeti pak, jo derën, ja ne, jo knej. Dhe njiheni gjithë juve. A? Njiheni Jo, gjithë. jo, unë kështu nuk e njoh, unë i thash, unë nuk njoh, unë veç ja kom po kështu në dy emisione Po, që po, kom po. ato janë kërë momente për shkruar. E, sa Edi. dhe shta me thonë ato në Unë momente. të pritje, unë kom për me hi këtu atë natë. Për me hi në big. Po? Edhe unë ike pislarë këti ka pak emnat, kujt mu isha me janë i Hygertës veç ja kom një edhe Edit. Ruhi Edi. Edhe unë thësha, o zot inshallah është Edi që po menoj, o zot inshallah është Edi që po menoj. Edhe do që ashtu. Po dhe, thësha inshallah je ti. Por mu kone ditshme se e kom pa edhe në emisione që ka thonë jam pendu. Jam? A ke thonë që i kom ra pishman Po, po, E. po. në intervistë. A din, a din, a din, a din qa kam qërë që më ka ndodhë? E, para se më funde, kom pas një intervist, edhe më patër bu pyetjen, tha, kështë pas që e tha më hinë big. Tash janë big atë, janë big këto. Po. Po ta Edhe them unë e kom qërë, isha në unë me intervistë. qef, unë me qef, unë me qef hi në big të Kosovës, se Po, a din, jam i po. venit. Parin ka prit Kosovës. Po, Ashtu. si të qofë Shqipni, Kosovë nga njëjina. Po. Edhe atje, i thash, a din s'kish pas problem, po e kisha pas pak ma vështirë më Gjuha. më kuptu me njerëz, apo. Me gjuha. Në vërtet? po, Problematike. Thash, unë e kisha pas shumë që a din me hi S'ka që, këtë vit Kush- këtu, kush prosimo vend jam? vit Apo Big kupton? Brother Edhe Tirana. atëherë s'di ç'a ndodhi na foka jeme, edhe ç'është. Mere, që kujtë. A mu kur nuk ma kish marrë mendja që më tolerojnë edhe një herë që më fusin edhe herë. Kështu unë mendova me çat derë që e kam bërë. Pendimi Se që i përë derës ti, e theve? Gabimet Jo, janë për njerëz. jo, më që. Që ndodhi me derën? Apo u fute diku që Jo, s'duhesh? zë, ka qenë prime, unë në prime, unë e pa ta vendos me dal, në prime. Pa. Thash unë e du me dal. Tash Alaudini ja e ka me detyrë neve me na qetsu. Si, Çfarë qetë, situate 24 orë. Që është. Edhe më therë ka në dhomë trafimit, po mu këtë më krisa ajo në eltë, natën e mira, aty s'ka as këfër që më nalë. Hiq, as ushtria, as më nalë. Ajo është vendosmëri. Apo kupton, a ca me kosh do njeri, apo kupton. Pastaj ç'a E ndodhi? vendos njëherë dhe Je i natën e mirë. palëkundur, Po, në atëherë, Qa ajo vendosmëri. E kom pas një moment që për një me, aty më ka lujt në tru. Thash, a di shka, e thash, ja hap ma derën, ja pe thej. E që aty atëherë ka ardha ajo farë, që ku bo gabim, edhe s'kish e bërë. Ja, Jo, më jo, çfarë s'ka thymi, po ta goxha më që ka puna me shpreh dhjën e kështu. derën e me më thirrë Si çu. mendim. Jo që kon si shprehje shumë e gabueshme. Edhe një ka kupton? bo shumë të madhe. E kom bo shumë Qyre, madhe. e dim pse e kanë marrë për shembull serioz shprehjen e tina, se ky për shembull tu nejt duket si nervoz. Dikush e ka natyrën që paragjykohet hala pa e bo Po, veprimin. bravo. Po, edhe Ti u ke kon. shumë Hala pa e bo Çfarë është? veprimin, a e Çfarë kupton? është? E tash ky edhe ngjyrën e zonës, tani pak edhe qëndrimin, tani pak edhe kështu si i zhvilluar, Çfarë edhe thotë Edhe mënyrën fryt se çik edhe qysh rren, vet. edhe mënyrën se qysh ka fol, qysh ka studuar, apo din? Edhe çik Ka pa bindjen që është i gatshëm edhe me bo dhe veprimin. E tani kanë njerë do njerëz pak mi pri dhe pak që shdokën, dyja kur bëhen bashkë, ta e pa të farë përshtypjen që thuti e boni. Po. Si për e ka dyrë, thash, të kështë fishën të e bo. Ja, ja, jo është zotërune, ja, marrë se si unë as ideali. Si unë Jo, as isha ideali. ato gjëra Ja, ja, jo, me çfarë. nuk shkojnë. Unë i falenderoj krejt produksionit dhe Klan Pa. Kosovës e Bike që ma kanë jap edhe i shans, kjo për mua punë tata mata. Që së ko Tash unë duna me- Çfarë rrumshe e ke gjetë? Tash duna me më fil gojën unë. Ej, së ko me Edhe shans. me më thonë të shka Ej. produksioni me thonë amen. edhe Ti kështu o dito. Së ko me shans, çfarë rrumshe të ka ra? Po jo, po si tash. Që ku no, që pasha zotin. Ka orë qerja. Këto e kanë bërë kastile. O, se dihet parja shkon te parja thonë. A drejtor, a thua ç'është? Po. Vallai ashtu është. Ku është tavolla? Që ku është? O, o edhe në dorë për shkom na, s'ka dert. Në xhep, në xhep. Na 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 Po, veç ja këshim më po. Ëndrrimi. Qysh ja pas kanë bo mix, e. Jo, ku? E këti lëndrimit me mëngjes. E kanë bu, e, cila o konë, o konë remix, cila ke? Playlista më e Jo, nuk bukur e ishte di, ajo që bu dje në mëngjes. Remzi Osmani me... Po, Remzi me Osmani. Po. E përshëndes Lokin, Lok Komonin, i ka do konë. Përshëndesim bashkarisht. Shumë e kam jaran fort. Jaran qa është? Shok, dost. Shok, dost. Shumë e kam shok të mirë. E ka një kongë qikat e Prishtinës, e ka edhe tjetrin e, Betimet. Ah, veç nuk ja di emrin mo. Shumë i ka të mira. Kam jaran për qefi. Qa bëhet? Qa bëhet? Pluri Në sallon, bëhet edhe amaneta. bëhet edhe në aeri kondicioner. Sensor salloni shkor dhoma gjumit. Veç të shkollës Aerja. është bolle. Sa thesha e kryva, halo lum. Halo, zë sa ko, së në për të kanë. I ki pluni ma i madh është në përqosh, ka dhoma rrafimit e çanaj është pluni ma i Çanaj, keq. këtë mbledha. Çatja, e fiks. E, A unë pa.